Të premten e dytetorit, qeveria e Kosovës dhe ajo e Shqipërisë do të mbajnë mbledhjen e përbashkët, fillimisht të parashikuar në Shkodër, por që më pas u zhvendos në Tiranë. Aty veç në nënshkrimit të 15 marrëveshjeve të reja, pritet të bëhet edhe bilanci i zbatueshmërisë së marrëveshjeve paraprake. Kështu tha shefi i ekzekutivit në Kosovë, Avdullah Hoti. Kemi miratuar 15 marrëveshje në cilat do të nënshkruhet në vlerën e përbashkët në Shqipëri, këtë të praka. Por i pyetur nga Euronews Albania se a e ka qeveria e Kosovës një analizë për zbatueshmërinë e marrëveshjeve paraprake, Hoti tha se kjo do të jetë pika e parë e rendit të ditës në takimin me homologun shqiptar. Pike e parë diskutimi në mbledhjen përbashkët të qeverive do të jetë prezantimi një raporti për zbatimin dhe këta shtar marrëveshjeve dhe nënshkrimin e deklaratës së përbashkët, ku do t'i kërkojë kuvendet të dy vendeve të mbikëqyrin realizimin e marrëveshjeve. Ndër marrëveshjet që pritet të nënshkruhen, do të jetë edhe krijimi i një fondi të përbashkët mes Kosovës dhe Shqipërisë për luginën e Preshevës. Kohë të marrëveshjeve që do të nënshkruhen me Shqipërinë, do jetë edhe krijimi i fondit të përbashkët mes Kosovës dhe Shqipërisë për mbështetjen e shqiptarëve në luginën e Preshevës. Në mbledhjen e së hënës, qeveria e Kosovës ka miratuar në parim draftet e marrëveshjeve, memorandumeve dhe dokumenteve të tjera që do të nënshkruhen në mbledhjen e përbashkët me Këshillin e Ministrave të Republikës së Shqipërisë, më dytëtor në Tiranë.